I dërguari amerikan për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar, duke ju referuar faktit që Shtetet Bashkuara të Amerikës 90 ditët e fundit kanë qenë në favor të Kosovës, tha se ky shtet do të përballet me pasoja nëse vazhdon të injorojë Këshillën, që kryetarët e rinj shqiptar të mos punojnë nga ndërtesat komunale në veri, por në lokacione alternative. Serbia nuk ka dashur që të shkojë përpara aplikimi i Kosovës në Këshillin e Evropës. Ne kemi mbështetur. Serbia ka dashur që Kosova të anulojë zgjedhjet, por ne i kemi mbështetur. Serbia ka dashur që zgjedhjet të shpallen të palishme për shkak të daljes së ulët. Ne i kemi mbështetur ato. Serbia nuk ka dashur që të njëjtë legitimiteti i kryetarëve të rinj. Ne i kemi njohur ato dhe sfidoj që secilin që të gjej diçka që ne kemi bërë e që nuk ka shkuar në të mirë të Kosovës. Escobar ka thënë se ambasadorët amerikanë në Kosovë dhe Serbi nuk e kanë përmendur kur fjalin sanksion, por pasoja. Ata që duan të jenë partner me ne, duhet të punojnë afër me SBA-n dhe Bashkimin Evropian, në pikat në të cilat ne jemi duke insistuar. Një shtet dhe një lider nuk mund të ketë në dorë drejtimin e gjithë rajonit dhe stabilitetin Evropian, prandaj ata që refuzojnë partneritetin, do të kenë pasoja. Sa i përket kritikës u kryeministrit të Kosovës, Albin Kurti, Sekfori ka heshtur për arrestimin e tre policëve të Kosovës nga autoritetet serbe. Escobar ka thënë se SBA-ja dhe Kfori janë në pritje të fakteve. Po presim përfundimin e hetimeve, mendojmë se është jo adekuate të bëjmë vlerësime paraprake.